Robi mbrohet nga Zilia duke kërkuar strehim tek Allahun nga ligësia. Ky është qëllimi i surës Felek. Edhe prej dëmit të smirkeqit, kur sipas mirës vepron. Allahu i dëgjon ata që kërkojnë mbrojtje dhe e di se kush kërkon mbrojtjen e tij. Kuptimi dëgjimit në këtë kontekst është se ai u përgjigjet atyre, nuk është i dëgjuar i përgjithshëm. Kjo është si fjala: Allahu u përgjigjet atyre që e lusin atë. Dhe fjala e Ibrahimit a.s. Zoti im dëgjon dhe i përgjigjet lutjes. Allahu përmend kërkimin e strehimit tek ai krahas atributeve të tij të dijes dhe dëgjimit, sepse kjo është e nevojshme për atë që kërkon strehim. Prandaj kur ai kërkon strehim tek Allahu nga armiku i tij, e di se Allahu e sheh atë dhe njeh komplotin dhe ligësinë e armikut të tij. Allahu e njoftoi robin që kërkon strehim tek ai, se e dëgjon atë teksa kërkon strehim. Do të thotë, i përgjigjet atij dhe është në dieni të plot për planin e armikut të tij. E sheh atë. Kjo zgjat shpresën e kërkuesit të mbrojtjes. Prandaj ai kthehet në gjithë zemër drejt faljes së Allahut. Meditoni mbi urtësinë e Kur'anit, se si ai përmend kërkimin e strehimit nga shejtani i mallkuar, të cilin ne nuk e shohim, por e dim se ai ekziston, përmes atributeve të tij, dëgjuesi i gjithdituri. E kur përmend kërkimin e mbrojtjes nga eliga e njeriut me të cilin bashkëveprojmë dhe të cilin e shohim, ai përmend atributet dëgjuesi dhe shikuesi. Ai thot: ata që kundërshtojnë shpallin e Allahut pa pasur argument, nuk kanë tjetër në zemrat e tyre vetëm se një mendje mallësie të cilën nuk do t'i arrijë qëllimit. E ti kërkon mbrojtje tek Allahu, se ai të gjitha i dëgjon dhe i sheh. Kjo, pasi veprimet e tyre shihen me sy, ndërsa përshpëritjet e shejtanit kanë të bëjnë me dijen. Prandaj Allahu na urdhëroi të kërkojmë strehimin përmes atributeve, dëgjuesi i gjithdituri. Ndërsa na urdhëroi të kërkojmë strehimin tek dëgjuesi dhe shikuesi nga ato veprime që shihen përmes syrit. Allahu e di më së miri.